Bora tashmë ka mbuluar Kosovën, por tek në ditën kur u zbardh vendi, komuna Gjakovës arriti që shkollave t'u asiguroj drut për nxemje, se cilës i undon nga 10 metra kub gjatë ditës së martë. Mirë po Vanesa nuk është se kaloj pa pasoja, bile përvesh mërdhirjes disa nxënës po pretendojnë se hangrën dajak. Dhe atë pikërisht pse shkolla ja Salihu e Mëliqit kishte mbetur pa dru, kështu po ankohen familjarët e fëmijëve. Ju ka thonë, bëni ka dy dru me veti, që se do mjallë e zemin në shkolla, se s'kem dru. Fëmija kam tentu të nesit mi marë drut edhe kem thonë shkoni në shkollë që ja bim drut na. Edhe kur e nërën, e kanë bukit punë publike, kur kanë nërën në shkollë, i ka re vetë kur i lithmi në shkollës, ja u kanë gjitë për flokë, shup laka, pse me folju të shpia, me u thonë, me u ka zgju që ja u këmë thonën. E njëri nga fëmijet e familjes Rustemi, që pretendon se është Raur, thëtë se mirëmbajtë si i dha edhe arsye pse i dha dajak. E na ka një ishka i shup lakë maskaja. Na keni bohur. Qa ju ka bohur? Ka thonë na keni bohur. Se e kena thonë me pru ndru në shkollë. Verzion të njëjti dhan klanit edhe disa nxënës të tjerë me të cilët bisedojnë në oborrin e shkollës. Por veti akuzuari preferoi të merret me punët e veta dhe të mos flas për rastin, derisa u mor në mbrojtje nga drejtori i këtij institucioni. Nuk është e vërtetë si bën asesjellës, as nuk ka bua asesjellës sepse unë jam këtu për çdo ditë, për ankesat e tyre unë e merrem dhe i trajtoj. Nuk është e vërtetë. Bile Zenuni më anë që në Mëllic pati mungesë të lëndës djegëse, mirë po ndryshe thonë vetë zyrtarët e komunës. Drejtoresha arsimi Silvana Haxhikadria pranoi se tek të martën u furnizuan me dru 31 shkolla të komunës, të cilat ngrohen me stufa. Ajo gjithashtu i quajti të pavërteta tregimet për ngjarjen në Mëllic.